Kur filloi nxjerrja e arit në Rubik? Në 64-shin ka filluar të nxjerrë, po ka qik pak. Pak. Pastaj filloi avash avash të shtohet. Në çfarë viti shkuat ju pastaj të punonit këtu? Unë shkuat... kam mbajtur masi mbarova e fakultetit e shkencave e si kimist, vajta fillimisht të fabrika Repsit në Reps. Ju jeni zonës, jeni mirëtitorve. Jemi zonës, po. Pas e erdhen me e morën mu si kimist aty, sepse të kërkosh që t'ishte një kimist për të bërën analizat e florit. Po, ju kishtë dëgjuar më përpar për këta, apo kur vajta si student ju duk që di? Jo, kam dëgjuar, se unë pata maru shkollën e mesme politik të ikumin, 7 andori, si metalurg edhe pata vajtur një vite pata përnu si stajsh. A, bët stajsh në këtë vënd? Stajsh, edhe ishe i njohur. E dinit ku përshkonit në pak fjallë. E dishe se ku përshkosh. Edhe vajtëm atje dhe me njëherë e ka palojen analizave dhe dola arrita që ti saktësoj me eksaktësi shumë të malë. Sëpse mund të një gabim i vogël në analiza mund të nxirte arë atë që sishte. Se jo çdo gjë që shkëlqen është arë. Po, unë këtë për shembull arrita që ta fiksoj, ta saksoj kur e shumë floririn në Zvicër, kur e futëm atje dhe mua manen analizat atje, që doli që gjithë analizat që kishin bërë ne, kishin qënë sakta. Exakt. A, e kuptoj. Atere, më thënë, përveç faktit që ju ky arë, në thënë, arë shqiptarë që standartizuar për Bankën e Shqipërisë si pas analizave që bënit ju, në momentin që arë shkoj në Zvicër, u saktësua që ju kishit drejt. Pa. Shkon të gjithmonë në Zvicër arë, apo shkoj... Jo, të ashti në vitet që po kalohë sistemi edhe vëshisot puna, atyre o dhau një farë urdhëri që thesari të shkot për ujtje në një nga këto filialet tonë në Zvicër ose në Amerikë. Edhe në thanë që të bëjmi gati që për të mbrojtur cilësin tonë të floririt që kishtë për të vajtur për standartizim. Po, sepse mund të ndodhe që ju nuk ishit drejt, që po qonit kalëpe... Po, jo qiso. Edhe u kërku për shumë që a kemi për të patur mundësi që të mbrojmë cilësin e raportuar. A, pra ndaj... Ju duhet të shëqëronit arin, ju që kështë edhur firman që kjo është arë. Po, edhe me që se unë i kisha bërë arin, analizët e arit në bankën e shtetit, kisha përvajtë me mbrojtë cilësin atje. Kishit frikë që mund kishit gabuar? Po. Kishit? Jo, unë nuk isha frikë, sepse kisha bindje që i kam bërë mirë, po me që dhe te e kërkote regulli. Edhe vajtëm në Zvicër, në Bank Union Zvicër. Atje të shi vajtëm me qikë frikës, sepse mos përflisë të kushë, e aeroplani kishtë për të Zvicër poshtë, e mos godit e shka. A, kishit ju shëqëruat? Po, po. Atere, një moment. Ari, ndërko, ishte ku? Në Bank Union. Në bank? Në bankën tonë. Iku nga banka, besoj me... Po, të ashtë ishin ato profesusit e thesarit... E thesarit, po, të bankës, të thesarit shtetit. Me more dhe mua për të bërë analizën. Dhe në rinas, ju hipët në javion enkas për arin? Enkas. Për arin. Apo së fatë për... Ju po lëviznit praktikisht gjithë arin e shtetit shqiptarë? Po. Të gjithë? Gjithë sasit. Bëhet fjallë para 9 vjetës, vitet e fundit. Po, gjithësasin, të më dhenë, gjithësasia që ishte nëzirë nga Rubiku,
Se ka pas edhe ara në përbene tjere që janë këto nasa e paralegës jonë. Po që sësia që i kishtë në zjeruzin a pak e drubik, të ashtë ishte bërgati në për ambalazhe, apo stafat. Atere ju shoqëruat arin e rubikut, vetëm atë. Po, vetëm atë. Për sasi mund të pyes apo nuk do? Po, me sasi ishin rreth 2 tonë sa ishin are 25 tonë argjent. Argjent. 2 tonë ar, sa i bie 2 tonë ar? Sa i bie këtu në tonazhe me kile kjo po. Sa mbushet kjo studio me 2 tonë ar? Ja, që të thëmë ty e zenë, është me peshë. Është me peshë? Peshë edhe është iranë. është iranë? E ka volumin e vogël, po është iranë. A, do me thëmë volumin nuk është i madhë, po është iranë. Nuk është i madhë, po është iranë. Iranë. Avioni umbush me këtë arin, dhe arë gjëndin? Po, vajtë e vajtë. Dhe ju kështë frikë se mos... Mos ne jo, po pas shteti, pas frikë se mos është folë, a për folë, e zbulot edhe mos po... Qëlloj avioni. Po qëllot avioni. Në një element ashtu destruktiv. Nese, vajtëm shumë mirë. Kërë vajtëm atje në Zyri, vëllheqja e shtetit, paska qërë shumë e gëzuar për këte akt, që vajtëm shumë mirë, dhe morën atë drejtorin e thesarit në telefon, edhe i thonë që ne kemi festë sone, ju kini vajtur shdoshe mirë. Aty e morët vesh ju që ju mund të kështë qëlluar. Paska që në rëndësishme kjo punë. Jo, ma do mëndja ju e dinit ishte rëndësishme, po nuk e mendonit që mund të qëlloj avioni. E pra, tje. Me njëri tjetërin, për shumë, kishtë e një biset kër ishtë në avion, në banë mamë, diçka që? Jo, ne kishim, në kishën e thënë që mos folim me kënë. Mos flisim me njëri. Mos folim me kënë. Për shumë, familje kështë folur jo me gruan, kër i po? Jo, jo, e kishim majtë sekret. As me gruan? As me gruan. Po si dhe gruas do i kënë Zvicër? Ne pastaj, pasi ishte nata nisjes që lejmëruam, që i këshu shumë. Po jo se... Jo, e kam fjallën si bëj për të thënë në shpi, se tani për shumë do i ki buri, ku do i kësh Vlorë, po ti do të adish ku do vehi, si a bënit ju atëre, apo thoshit e di partia. Mundë si shte kishte të nëhali ishte për të mbajtu, sa më sekret. Sa më sekret. Se u mbajtë, po mbajtë se shpëtuam. Shpëtuat. Atje pasaj me që se rekordo më jashtë zonë ishtë mirë, na përgëzun shumë se pëse rekordo, se pasa pa që një i farë vështirësie në që se nuk rekordojmë standarti që ti... A po, tani vjenë momentin dytë, të me thënë, Ari shkoj në Zyri, por duhe standartizuar dhe kuptuar që a kishte vlerë, vërtet. Unë analizët, a i analizët. Kush a i? A i... Palës Zviseriane. I bangës së Zvizrës. Edhe, gjdo ka lep, rekordoj. Rekordoj me pramajtje shumë të afert me levizit, me gabimin në analizë. Për shumë, toleranca që lijosh për Florin ishte 0.02%. Toleranca, mi disje. Rekord, dëmë shumë, u fut brenda këti koeficienti. Dhe mënë, analizat atje dilnin që ju kështë bërë mirë gjitha analizat. Shumë, në prekëzur shumë për këte, për të që, sepse do hapte shumë vështirësira. Se i bje që kështë quar kalëpe falso pasaj, në momentin kohë që po mundosh. Atere, mund të mosëm pranote, mund të rikëthete, kështë shpenzime, kështë vështirësit të tjera, hapësh një lojë tjetër. E me që dhe te, rekordohëm shumë mirë, në përgëzohëm shumë, dhe sot Floriri jonë është atje, është të filiali jonë, e ka të përsi për Banka Centrale Albania,